Cili ndikjo ide për të bërë këtë projekt dhe pikërisht pse zgjodhët këtë ngjarje kaq të trisht për popullin turk edhe fakti që më pas keni takuar dhe ambasadorin turk në Shqipëri? Ideja filloi që me kujtimet e 2019-s, tërmeti që ndodhi në 2019, besoj nga nëntori nëse nuk gabohem, por ishte domethënë një eksperiencë që asnjëri prej ne nuk i pëlqeu dhe sigurisht pasoja që domethënë erdhën ishin tronditëse. Jo vetëm për ne, por për gjithë shtetet që na rrethonin. Dhe kur pash ishte një mëngjes, ishte mëngjes, domethënë, kur tërmeti i Turqisë ndodhi dhe kur e pash në lajme për herë të parë, pash dhe numrat e, domethënë që dinin, domethënë numra që si për shembull vdekje, domethënë në fillim 5 dhe shumëzoheshin me 5, 5, 5. Shtoheshin, po, shtoheshin vazhdimisht. Derisa vajtën te numri që nuk doja ta shikoja më. Dhe prej asaj, domethënë pash dhe rikujtohesha gjithmonë nga mësuesit e mi që duhet të bëjmë një projekt rreth diplomës që kemi dhe pastaj thash, ok, çfarë të mos të bëjmë, pse mos ta bëjmë për Turqi, sepse i grupit. Po, unë isha sigurisht ai që mori domethënë më shumë rolin e leadershipit, por sigurisht të gjithë u bashkuam dhe dham një ide për të solidarizuar. Bravo, me Brianin, si e përqase këtë lloj nisme? Të duke interesante, po kishe në një ide tjetër? Shiko, faktikisht, Shqipëria është një vend që mjet për më po, ka të marrëdhënie shumë mirë me Turqinë dhe i ka ruajtur historikisht, por gjithashtu njihet për mikpritjen e rrallë edhe për solidarizimin, dhe donim dhe të tregonim virtytet dhe cilësitë tona, si komp, dhe si pjesë e popullit shqiptar, por gjithashtu, një qëllim tjetër që ne kishim, faktikisht, është frymëzimi i bashkëmoshatarëve tan. Edhe doim të tregonim që me gjërat vogla mund të kishim ndikim shumë madh komunitet, ashtu si pa parashikuar, nuk e pristim. Sa mlodhë. Por ikëm tek ambasadori turk, sepse ai na ofron rezidencë vet edhe për të na falendëruar.